Funksionu mirë. Tash nëse i ndërprejmë menjëherë, meqenëse këto ilaçe janë ta lirojnë ankthin, janë substanca kimike të trurit që e, domethënë, relaksojnë muskulaturën. Po. Momentin kur s'e kemi, çka ndodh, menjëherë fillon me na u shtang muskulatura, me një krampe muskulare, me shku deri në epilepsi, nëse ka marrë dozat e mëdha dhe ndërpret menjëherë. Për atë shkak do të thotë, kur e shohim një varshmëri të tillë, e cila është e pakorrigjueshme në kuptimin ambulator, ne aty ne propozojmë të shtrohen në spital. Për shkak në, në spital bëhet detox terapia, mm. zavendësimi me ilaçe tjera të cilët e kanë të njëjtin efekt në trung, dhe kështu që mrenda dy javësh pacienti fillon e merr vetin. Mirëpo nuk do të thotë që nuk i ka ilaçet. Nuk i largohet komplet. Jo, për shkak